Po, vinë, po, unë nuk i lëmë. Nuk i lëmë ti? Balova ju. Se? E, nuk i lëmë, se për në për marmoni më sivë. Jënë një dy, marëtohën, shohën, kënë në qenë. Nuk janë të ratush me. Nuk janë të ratush me, qikë? Me morë me mjët, nuk po mëjë që unë jëmë haqit ashtë. Unë jëmë haqit shë këzaj, ashtë me forë shë këzaj. Mirë dita, bacë. Mirë dita, përshëndetje. Ju jeni? Në qëmi kërmendi, na jemi nga Slovenia e Ljubljanit. Ka qatë që këmë linda që e i rritë njëm në Slatinën e e prëve të poshtër. Sa vjeqar ju kemë? Na, unë i kom 81 vjetë. Mashallah. Me shnetë? Me shnetë, no, te dikonë mirë po gojtë. Kom për më dhomin. A më dhigon bat? Sa fmi? I kom 11. 11 fmi? 5 djem e 6 qika. Mirë po, një më ka vdek. Gje kesh, pështlejme? Palimdjet edhe aj o kom në 49 vjet, a aj më ka vdek pej zemrës. Prej zemrës? Prej zemrës. Kur që ka dhekë? Qëfar kohë? Para 5-6 vjetë më ka dhekë. E unë dhe gruja jena shumë mërzitëm. Sigurisht. E keni unë bërë një fëmi të ujnë që dhe më thanë përprinë dhe shumë e rao. Si e pritë lajmin kur e kuptuve që t'jali? Lëlloj, kërë asitë, ashtë edhe ma mirë, unë e pëdes, përse aj, po alloj, alloj. Alloj, pa ashtë përë? Aj, alloj, e di, aj e di. Edhe blau më ka di. Kësep, kësep. Blau edhe ajo punë 55 vjetë, i ka posëm, edhe aj 4-5.000 i ka posëm. Gjemë. E... I rrda unë e jëmë në Gjermoni, që 55 vjetë jëmë. Mirë po, atje i kom zmine, i kom atje, unë e porri atje. I rrda pak në vendinë në teme, ku jëmë rritë. Sa të mungonë vendinë dja ku një rritë? Po, në mungonë. Që ka të kujtonë kuva? Vendinjën së tonë ma herë. Shka ku më gjikë, për për jo ka të në djemë të mi, djemë të që i ka vreja, po të ojnë u, o, këvre, pas ke jekë shumë, o konë koha që së ojnë, me kërë, me prashit, me prej grunë, me prej kalamaqë, krej tonë në tunë i këmë punë. Edhe një vloj jam i ka punë, ajë, ajë, ka mërë zirëk, edhe vlau jëmë që më ka dikë, edhe ajë Ramadan kërmendi. E, shka vëzë, na që kemi lije, na kemi vdikë. Sigurisht. Duhet më pajtu edhe me vdikë? Me vdikën duhet më pajtu. Allah është ka të na folë, na duhet me thonë, elhamdulillah. Elhamdulillah duhet me thonë. Më fani ju pikaj qeni. Na jemë prej Prishtinë. A, për Prishtinë. A, për në tërgoni, a ka qenë ma herët ma mirë jeta, a tash? Tash, ma e mirë, o mirë, po puna e grove, me që të hinda, puna qika, shumë keqo. Për para, o konë, ma paq, ma mirë. Se tash me grove, qika, qka për qëtëson që ma shumë ka? Po, grove, qikat, po marëzohën, një mujë, dy edhe apet, përdojnë me telefonë. A, unë që ashtu? Edhe shumë keqë. Baba zguzën me vitatë, nënda zguzën, vlau zguzën. Kur zëmë? E kjo koha valoj muë, që kjo rati i pu, ama nuk është. Ashtu. Kështë e mirë? Valoj ju. A nuk pi ndëgjojnë shumë? Prindit, tash? Jo, valoj, nuk të ndigjojnë. Hisë, po vojnë, shka pëtojnë, po matojnë, përqojnë,
Nici în telefon nu sunt pe nimeni. Dar tu eu ne dă cica de mine. Eu nu ne dă marte, eu nu ne dă. Gem, mie. Cicat? Cicat de e pe marte, eu ne... Cicat de tua? Po, po. Se ashtu? Me mori, me imit. Nu po mui që unë jam haji i tash. Unë jam haji i shkuzaj. As me për shkuzaj. Se cikat për ato me pura? Cikat nuk për ato. Jo, pëzion një ma doshën, jo një ma se, edhe tash, qërë tash, këtë borë ka qënë a qërë, a përshë, borë të në qërë, a qërë, krejtë, të në zezat, pa ku një farë borë, e një na nuk mund që ashtë. Cikat, atë pysin ty për fatin e jetës, a i kanë gjithë vetë? Jo, i kanë gjithë vetë. Po, dhe? Edhe i kanë shumë. Dhe nuk janë të ratushme. Nuk janë të ratushme, cikat? Dhe më thonë, cikat i kanë pojët, sa to se janë të ratushme? Jo. Ka të tëtë kjo përprind? Për shumë vdekje. Shumë vdekje, shumë, shumë keqën. Prindi, më shmo ratu, kam na, e, nuk kom mirë. Që unë e djemë që kom mirë djemë. Djemë po, këtë me një e kra, këtë një nënë, folën, këtë. A më lojë që i tëmë, që të dyja më kanë mërë në qohë. Mi për zonë. Nuk po më nëshmi për zonë. Nuk po më. Jëtë e mi u bëtash? Po më, banesat veta, kanë edhe zmi. Kanë edhe zmi? Po. A vinë mi e vizitu? Po vinë, po unë nuk i lëmë. Nuk i lëmë ti? Bëllë o ju. Se? Nuk i lëmë, se për në më mëmoni pëtikërë. Pëtikërë. Që, që? Qërë i tash, borë ka të këtë jashtë, që a morë? Njëri ku me qyrë. Së po ka njëri ku me qyrë, të morë. A, konë kove juve kështu? A e në zhvesh? A e në zhvesh kove në juve kështu? Ja, morë. Ja. Kus i kanë faje tash? Po që ta telefona i kanë. Që ta që pi morin e edhe kom thonë une. Mëna na vetë vjetë e kanë me dollë telefonat me këtë dy jume. Po. A i vdohë se ke jopre. Jopre vdohë. A i që kur du ligji, kretë me telefona. Kretë në gjepa pa i morin. Kretë në gjepa pa i morin. Sko. Shko, më marri, më më zhvet. Allarën më zhvet. A me do që hup marja, kret? Valla, oj, kret. Qaj, kushe thonë, rinive? Një mesaj që e kështë një porozi? Valla, një porozi me ndigju babën, nonën, edhe burën, edhe thminin me këshyrë. Se nuk e këshyrë babën, nuk e këshyrë nonën, e del, o, valla, që i kapelionit, qika filoni, qika filoni, a morra. Morra, më bërë. Vatë, të përshëndesim shumë. Falimderit. Të përshëndet. Falimderit. Gjëtë mirat. Amen. Falimderit shumë. Klasi që të punë. Falimderit shumë.